tuaj në skenë. Publiku ju duartrokiti, ju falenderoi. Faleminderit edhe për jush. Faleminderit shumë. Dëshiroj, dëshiroj pra ta përshëndes publikun nga zemra, ju faleminderit shumë. Në të vërtetë është edhe veçantia juaj. Ju pëlqeheni nga të gjithë, pëlqeheni nga të gjitha grupmoshat. Dhe unë doja të pyesja pikërisht se cili është sekreti juaj, si e bëni që të gjithë ju duartrokasin, të gjithë ju adhurojnë. Së pari dua t'i përshëndes të gjitha moshat, pleq të ri të mesëm, që më kanë votuar që sonte të jem prezencën pra në Folk Univers. Kurse sekreti im është që çdo herë ofroj diçka, edhe për më të vjetrit, edhe për më të rit. Pra masi e thoni ju, le të jetë ashtu si thoni ju. Faleminderit. Dhe për t'ju nderuar sot në skenë, për t'ju dhënë çmimin si një nga 10 yjet e Folk Univers, unë ftoj në skenë zotin Reshat Arbana. Kam kënaqësinë që t'i dhuroj këngëtarit të njohur Mahmut Ferhataj kupën e anketës të Fest Universit. E t'i uroj edhe kupa tjera. Urnoni, tani. Ndërkohë ka ardhur tani momenti që t'ju njohim me stafin drejtues të këtij spektakli. Ideja dhe realizimi Flamur Muhameti. Skenari dhe regjia Llesh Nikolla. Skenografia Tonin Prendi. Koordinator Gazmend Agai dhe Arben Kruta. Drejtojnë spektaklin Suela Demiri dhe Eneida Xhelili.